E kemi dëgjuar kështu këshilltarët opozitar bashkiak që kanë folur për faktin se në momentet e fundit vetëm 35 minuta përpara fillimit të mbledhjes së këshillit bashkiak se kjo mbledhje nuk do të zhvillohej fizikisht, por do të zhvillohej online. Dhe ka qenë zoti Teliti që ka kërkuar që të paktën t'ju ofrohet edhe mundësia dhe infrastruktura e duhur brenda ambienteve të bashkisë në mënyrë që të zhvillohen këtë mbledhje. Anesit, përshëndes, do doja pak më shumë detaje rreth asaj çfarë tha zoti Teliti për mos zhvillimin e kësaj mbledhjeje pikërisht fizikisht, por që do të zhvillohet online dhe për organizimin, nëse kanë filluar akoma apo jo të mblidhen protestuesit, dhe cilat do të jenë kërkesat e tyre ditën e sotme. Ai është ka ndodhur në fakt ai që në një akt i paprecedent pasi këshilltarët e bashkisë opozitarët janë hasur me derën e mbyllur të hyrjes kryesore të bashkisë së Tiranës. Ata janë paraqitur 30 minuta para nisjes së mbledhjes së këshillit bashkiak, ishte parashikuar që të mblidhej në orën 16:30, por rreth orës 4:16 Dorian Teliti, shoqëruar nga këshilltarët e tjerë të bashkisë së Tiranës opozitar Ilda Zhulali dhe të tjerë, kanë gjetur derën e bashkisë të mbyllur. Sipas tyre ka qenë një gjë pa parashikuar prej tyre, pasi ata kanë marrë vetëm një njoftim se do të kishte një mbledhje online, por nuk ishin të informuar se nuk do të lejoheshin të futeshin brenda godinës së bashkisë së Tiranës. Ndërkohë zoti Teliti denoncoi edhe faktin se një prej këshilltarëve që ishte futur më herët është mbajtur i mbyllur në bashkinë e Tiranës, por personi në fjalë, kryetari i opozitës, tash në këto momente po jep deklaratë për mediat pasi mundsoi daljen nga dera kryesore bashkisë, ku sërish kjo derë vjen e mbyllur me zinxhir dhe nuk lejohet asnjë qytetar dhe asnjë këshilltar bashkiak të futet brenda. Sipas Telitit, por edhe këshilltarëve të tjerë të opozitës, ka zhmbledhur kryesia e këshillit bashkiak ditën e sotme rreth orës 14 dhe kanë vendosur që ta anullohet mbledhja e këshillit bashkiak për një si një mas parandaluese nëse do të kishte trazira dhe gjithçka do të gjithë mbledhja do të zhvillohet online, por qytetarët bashkiak kërkojnë që të futen brenda bashkisë Tiranës dhe prej aty të futen në platformën Zoom të marrin pjesë në mbledhjen e këshillit bashkiak. Ndërkohë qytetarët ende nuk janë mbledhur pasi është parashikuar që të mbledhen në orën 16:30, ndërkohë forcat e policisë tashmë kanë rrethuar të gjithë perimetrin rrethues të bashkisë dhe kanë marrë çdo mas për çdo situatë nëse do të ketë përplasje fizike mes protestuesve dhe policisë. Qarta Nesti, si kur se përmendi dhe zoti Teliti, ishte Albia Helezi që kishte mbetur i blokuar brënda ambienteve të bashkis, pra brënda godinës dhe nuk mund të dilte për shkak të mbylljes së dyerve, por në këto momente, si kur se kemi parë ka dalë, dhe besoj nuk do të lejohet asnjë njeri qoftë edhe pas kërkesave të zotit Teliti për të futur brënda ambienteve të godinës për të marrë pjesë edhe në Zoom në mbledhjen e këshillit bashkiak, apo jo? Asnjë prej këshilltarëve opozitar nuk mund futet në bashkinë e Tiranës pasi të gjitha dyert janë të mbyllura. Po ashtu gjatë vëzhgimit që kemi bërë në orët e fundit ka pas dalje të shumë punonjësve të bashkisë së Tiranës dhe nuk dihet nëse ka ende punonjës të bashkisë së Tiranës brenda godinës apo të gjithë janë larguar si një mas parandaluese nëse do të ketë razira për shkak se opozita ka thirrur protestën ku në protestat e kaluara kemi parë që ka pas hedhje molotovi, por edhe sendesh të tjera dhe tentim për të hyrë brenda godinës së bashkisë. Kjo është protesta e pestë me radhë që përmbahet nga opozita, nga Partia Demokratike e Rithemelimit, nga Alianca për Teatrin, gjithashtu edhe nga Partia e Lirisë. Anesti, sot duket se masat e policisë janë edhe më të forta se sa herët e kaluara, apo jo, ndoshta edhe nga rrëtimi që i është bërë godinës, madje në pamjet që ke siguruar për CNN, janë vendosur edhe kamera sigurie për të parë edhe veprimet e secilit prej protestuesve, apo jo. Po policia duket se është ka marrë masa më të forta për këtë protest, pasi nga protesta në protest kemi parë dhe një shtim të numrit qytetarëve, por edhe një shtim të hedhjes molotovëve dhe të sendeve të tjera drejt godinës së bashkisë së Tiranës. Si të shihet nga pamjet, janë me qindra punojës policie që kanë rrethuar të gjithë pjesën ballore të bashkisë së Tiranës, por edhe në pas godinës ka forca të tjera të policisë, po ashtu janë dhe grupet e gatshme, forca të ndërhyrjes së shpejtë dhe forca shqiptarë të cilat qëndrojnë në gatishmëri nëse do të ketë situata të tjera gjatë protestës, pasi është parashikuar që të ketë një protestë më masive se
herë të tjera, pasi sipas opozita tashmë duket se është më organizuar dhe ka bërë thirrje më të shpeshta dhe ka dalë edhe në terren ku kemi parë ditët e fundit anëtarët e kryesisë së rithemelimit, por edhe koordinatorët organizativ dhe të gjithë deputetët, të cilët kanë shpërndarë fletë palosje dhe mesazhin se të gjithë qytetarët e Tiranës duhet vinë ditën e sotme në protestën e radhës kundër kryetarit të bashkisë së Tiranës Eron Veliaj. Dhe ndër deklaratat më të qarta se asnjëherë kanë qenë pikërisht nga Zoti Meta pas zgjedhjes së tij si president i Partisë së Lirisë, apo jo, do të jetë pikërisht në atë sheshin përpara Bashkisë së Tiranës bashkë me mbështetësit e tij. Zoti Meta dhe ditën e sotme ka përsëritur thirrjen të gjithë qytetarëve që të bashkohen në protestën e sotme, edhe ai vetë ka premtuar se do të jetë në këtë protestë dhe më pas në orën 18 do të marr pjesë në Këshillin Drejtues Kombëtar të Partisë së Lirisë, ku do të merren disa vendime të rëndësishme për miratimin e kryesisë së re, por edhe të katër zëvendës sekretarëve të përgjithshëm që do ndihmojnë sekretarin e përgjithshëm, zëvendës presidentin dhe presidentin e Partisë së Lirisë në punën e tyre të përditshme. Sa pritet të zgjas protesta e sotme, diçka më shumë se ditët e tjera të protestave të mbajtura përpara ambienteve të Bashkisë Tiranës? Referuar kërkesës që është bërë nga Aleanca për Mbrojtjen e Atrit dhe përgjigjes që është marrë që është dorëzuar nga policia e Tiranës, leja është marrë për protestë deri në orën 20, por mund të ketë edhe zgjatje të kësaj proteste dhe një zhvendosje nga sheshi para bashkisë tek rrugica poshtë balkonit të Zotit Berisha, ku zhvillohet edhe protesta e përnatshme, ku Zoti Berisha mban dhe fjalën e tij dhe jep mesazhet për të gjithë qytetarët, por edhe demokratët. Miranesi, falenderoj për gjitha informacione që përcolli, ne jemi në pritje edhe të daljes nga SPAK të Zotit Veliaj, gjithashtu edhe të nisjes protestës, pasi me sa duket mund të mos ketë një mbledhje të mundshme të paktën me gjithë anëtarët e Këshillit Bashkiak, do të shohim se si do të jenë të gjitha këto zhvillime. Faleminderit për lidhjen e drejtë për drejtë, e ndërsa me këtë lidhje nga Bashkia e Tiranës, por edhe me pamjet e drejtë për drejta, kemi mbërritur në fund të kësaj hapësirë informative në 16:30 minuta. Jeni me Andy Sport Media Kozmanga, unë Loneta Prodhni, mirë pafshim.